Diafo. Calibre Tibra Emanuel. Kjo fundin të kapasuar tek Kovac. Atje Drega Bjeri. Përvendësori të kryet nga Kapaj. Kovac, Emanuel. Thyrët në braba. Kaluan topin tek Pashaj, lirë në kranët djath. Hodo. Pasin në kjendër për Gjianin. Kovac. Ka dërgurën e top për Emanuel. I cilë ndikje dhe atje nga Ndoni. Arrin Emanuel ta zotroi disi topin, por në momentin e fundit ka ndërhyrë Ara, e ka larguar topin jashtë vijeve të fushës së rivendin asore për të udhën pikërisht minuta 11 të pjesës parë. Idrizi. Kalimi i tij për Likën. I fundi ka dërguar top në krahun e majit të kandidatit e Hodo. Përpiqet Emanuel nuk ka mundur të zotroi topin. Sorry. Ka ulën në krahun e majit për Mancakun. Pasimi gjatë i Mancakut, pikërisht për Emanuel, që vepron për sëri mirë me topin, por në momentin e fundit të rynë Ara, dhe erdhi vendi anësore. Është marrë topi atje nga Curri. Emanuel. Kalimi i tij për Kovac. E mban bukur topin Kovac. Pasimi gjatë për Gjihanin. Nuk arrin Gjani ta marrë topin. Ndjek aksionin e Manuel, i cili ka hyrë brenda zonës. Gjithje Manuel ka përsia topin tek Gjani, madje vetë ai ka shënuar. Emanuel. Kalimi i tij për Kovac. E mban bukur topin Kovac. Pasimi gjatë për Gjihanin. Nuk arrin Gjani ta marrë topin. Ndjek aksionin e Manuel, i cili ka hyrë brenda zonës. Gjithje Manuel ka përsia topin tek Gjani, madje vetë ai ka shënuar. Ishte Manuel 0-8. Sulmuesi afrikan i Teutës është folur vazhdimisht për të. Për talentin e tij. Dhe ishte një depërtim i shkëlqyer i Manuel. Emanuel. Pasimi i tij për Gjianin, por është në pozicion shtoj. Tash më shkelman topin në Kaplani. Emanuel. Kalimi i tij për Mancakun. Dhe pron bukur atje Mancaku. Ka hapësirë, ka hyrë brenda zonës Mancaku, ka gjuar pjesë dytë. Hodo. Pasimi i tij për Emanuel. Mancaku. Pasimi gjatë dhe ti, po e hodën, po e pa mundu të arrijet në kryfë. Pra zonës, për Gërgjon. Gërgjë. Topi në zonë. Emanuel, gjojtë ti, gol! Gol! Gërgjë. Topi në zonë. Emanuel, gjojtë ti, gol! Gol i shkëlqyer! Gërqo, Gërqo ka krosuar mjaft bukur, Emanuel ka gjuajtur fort, saktë dhe 1-0 për ekipin Apollonis. Emanuel, autori këti goli të shkëlqyer. Apollonia luan me Begën në mbrojtje, Grizi ka mësuar Shoshin dhe Demirin me fush e bipopuluar dhe kjo me fush se do të bëjmë një paralizën pa një asot së rrimë kremurtari një gjande 15 vjetëve më parë viri 1991 maj të 1991 kur flamurtari shpallej kam fton aty në kros gun kros i lartit i pash frizuar Emanuel i fërën braba me fushori i skuadës fjerake brazilian jarë nga Partizani se bashkë me zhre kamerat dhe kaluar dhe skuadën e Glasgow Skodrës, si Soko, Koridor, Polimerajn,
e zotron topin, topin për klasë të Emanuel, godit e 5 e pjesës para, Flamurtari 0, Apollonia 0. Emanuel, ka shmangu stratin, kërkon hapsir, lëkojt diska, ndryshe nga minutat e para të pjesë loja, dhe të minutat fletë për i fare ekulibri. Ka qënë shumë tifoz të përnishëm në shkallë të stadionit Flamurtari. Në tifozërie e sjallë, ka arru një kësish dhe tifozërie fjerake, rreth 1500 fjerak kanë mbrirë, të edhe përfaqin se të hyrja në stadion ka qënë falas, e të ndërritje ndeshje të për decizit. Kulje për Apollonin, Emanuel, për sëri kulje, Jusuf Pushnë e Flamurtari, Geraldin, që sot ka rrit 6 fitore, 1 barazim dhe 2 humje. Falë, diferencës se krijua në fazën e parë, Flamurtari kryeson, në salim Flamurtari që nga kanë afruar operatorët tonë, Julian Plata, ka filmuar, dhe studio Panoli. Dërgjë Gabuar e Bekirit, në minutë dhe fungit pjesë parë, rezultate ishti barë, Flamurtari 0, Apollonia 0. Një loj, ka folën shumë më rafë se përshpa me Flamurtari, për pa konkretizuar. Bekirit. Është martovi nga Emanuel. Gjithë një Emanuel. Këtë pak mbrava ka ndërhyet Bekiri më falni të Ymerën. Re ka rifilua Emanuel. Kërkon koridor, i shpejt hysë. Geraldinho. Emanuel. Qanë bukë me zdu futbolizër dhe në. Gjithë Emanuel. Për nuk mund të kalojdo shtratin, dhullet për një qasë flojë. Këtë dhe fjerake, këtë dhe përshkak të nëse smirë, Flamurtari në sfushë. Emanuel dhe Bekiri. Ka i ndërhyrje di topi jashtë një sansori, unë me duar, kryet nga Bega. Zim Bega, bërë futbolisë i skuadrës. Në të takim, te për interesant, të shumë pritë. Ishte di që kjo ndeshje, ishte krye biseda dhe ditë javës, në opinionin në vlenjët. Vendos, në kohë që sot në tribunën VIP të stadionit Flamurtari ka qenë dhe i dërguari i ekipeve kombëtare, profesionistë, specialisti Kreshnik e Gol. Ndoshta ka vëzhguar të përcaktuar diçka. Kode përsëri Hyso, përsëri Predine bën mbarkullim. Ka pak sekonda që ka filluar ky takim. Ekipet aktivizojnë këta futbolistë. Apollonia luan me Miçon, Grishën, Shoshin, Begën, Geraldinion, Gega. Ja kanë marrë fjerakët. Geraldinho, braziliani Geraldinho. Ja një top për Emanuel. Mjaft i bukur na krau djath. Gjithmonë Emanuel nuk ka mundur të pasoj. Ka shkaktuar goditje dënimit. Një pasim më i gabuar për një moment me gjithë të Emanuel. Mjaft bukur Emanuel. Hyso. Me një, por do shfitur nga ana jonë. Mjetë, loja do t'jete bukur. Gega. Emanuel. Ndërhyrje e dy futbolistëve. Geraldinho. Emanuel, mjaft bukur, i shpejt, teknik. Ja, ndërhyrje ka bërë ndërtimin gjithë ato. Plaku. Hyso, rivën jansore në favor të ekipit Laçian. Emanuel, Mema, Gega. Gërgjo, e kanë marrë Laçianët, me gjitha të e kanë umër shumë shpejt, Grisha me kokë, Bega. Dofta
Pikëqenimi i këtij ekipi është që mos largohet.